Jemi në serinë e radhës ku po flasim për perdet ndërmjet robit dhe Allahut, por njëkohësisht po flasim edhe për sfidat cilat i kemi në këtë botë. Realisht, nëse mund të përkufizojmë sfidat më të mëdha me cilat ballafaqohet njeriu në këtë botë. Nuk ka dyshim se njeriu si qenie njerëzore është i sfiduar në jetën e tij. Sepse kjo është rregulli i kësaj bote. Pra, rregulli i botës është që ti, unë, tjetri do të sfidohemi. Por sfida më e madhe për njeriu është ajo sfidë me të cilën njeriu do të ballafaqohet kur ai nuk ka mundësi, nuk e njen fakt Zotin e vet, nuk e falendron Zotin dhe nuk e adhuron Zotin e vet. Kjo është sfida më e madhe. Këto është ajo perdja ku njeriu t'ia pamundson, ja pamundson pastaj edhe shumë gjëra në jetën e kësaj bote. Ne kemi folur për disa nga llojet e perdeve ndërmjet robit dhe Allahut, ndërkohë edhe në këtë seri do të vazhdojmë që t'i cekim disa prej tyre. Njëra ndër to është edhe shirku. Perdet ku ne po i themi perde, po i themi pengesë, të cilat krijohen mes njeriu dhe Zotit, dhe një ndër to më rrezikshmja, më e urryer atë Zotit është rivaliteti ku njeriu ja bën në fjalë, në veprat e tij, në adhurimet që ja bën Zotit. Pratë, profeti sallallahu alejhi dhe sellem në lutjet e tij ditore kërkante, ku thoshte: o Zot, kërkoj mbrojtjen që të bëj ty rivalitet në diçka që unë e di dhe kërkoj falje për atë që nuk e di. Kishte një ndër lutjet e profetit Muhammed sallallahu alejhi dhe sellem. Në njëjtën kohë, përveç si lutje, kjo tregon edhe rëndësinë, tregon edhe rrezikun sa i madh është njeriu kur mund të bëj në këtë mëkat kaq të shëmtuar, për të cilën Allahu xhela teala, nëse njeriu të vetmin mëkat që Zoti nuk e fal, është shirku. Nëse kuptohet, nëse nuk pendohet. Shirku, kur them shirku, është ajo kur zemra e njeriu të lidhet me diçka, mund të jetë konkrete, nganjëherë mund të jetë abstrakte, mund të jetë reale, jo reale, nga e cila njeriu lidhet për te, dhe kjo lidhje ja pamundson për ta për të shkuar tek Zoti. Sepse tek i fundit njeriu, ose qëllimi i fesë është që njeriu ta liroj. Ta liroj nga çdo robëri e cila e lidh, e cila e prangos njeriu, dhe në fakt njeriu nuk mundet me qenë robi dy feshët. Njeriu mundet me qenë vetëm robi i Zotit, ose robi i epshit ti, ose robi pasurisë të ti, ose robi parase, kështu me radhë. Andaj, në çdo moment kur njeriu lidhet me këto faktor në këtë jetë, në lidhin kuptimin të cilat nuk e lejojnë për me njohë Zotin, e pengojnë për mi kry detyra ndaj Zotit, atëherë vetëm se njeriu ka radhë në prej, ka ra në këtë humner, ka ra në këto kurtha për të cilat po rrezikohet jeta e ti në këtë botë, dhe po rrezikohet edhe jeta e ti në ahiret. Andaj, kjo perde është të rëndësishëm që njëriu të di se një ndër perdet për të cilat e pengon njëriu me shku të këzoti vetë, me njoftë Zotin e ti, ose t'ja shtroj pyetjen te praktik, a thu valë, qka është problemi me mu, leta din, leta kërkoj vetën, mos valë kara edhe në këtë perde. A mos ndodhë kjo është në mënyrë të rastësishme, sepse kemi parë shpesh njerëzit që besojnë në bestytni, ndojnë bizulik në duar, ose diçka tjetër për t'ju sjellur fatë mirë, dhe realisht, kjo i bjen që është një lloj shirku, sepse ata besojnë në fatin, në përcaktimin e tyre, në diçka tjetër e cila nuk i sjell realisht, dhe harrojnë
e harrojnë krejt mesazhin e Allahut. Shumë bukur e ceki këtë, po them, këtë fenomen, këtë dykuri e cila dita ditës dhe të shtohet në mesin tonë, në shoqërinë tonë, kur njerëzit janë të prirë për t'i besuar besytnive. Besytnive të cilat i kemi trashëguar, dhe thot brez pas brezi, të cilat janë të rrezikshme në fe. Kur thom janë të rrezikshme në fe, sepse feja i lufton besytnit, sepse besytnit janë ata të cilat nuk japin mundësi njeriu të ketë progres në jetë. Ndoshta nga njëherë bestytnit janë aqë naivitetat, aqë janë të palogjikshme, sa që të vjen edhe turp që ti merë si shemboj. Për shemë, kur lidhët fati njëriut me një ditë caktume, kur fati njëriut lidhët me një bëllëzik, kur fati njëriut lidhët me një hekur, lidhët me një gjësend, nuk ka mundësi. Zoti njëriun e daloj për gjitha kriesat me logikin e ti. Ja dha arsyën e mendjes për t'i dalu gjërat, për t'i pa gjërat reales janë. E si ka mundësi që Zoti fatin ton, të ardhmen ton, pasurin, fëmijët, suksesin, karjerën ton, gjithë shka t'i le Zoti dhe thot në fatin, nga njëherë të një kriese apo të një elementi që është i ngurt e që nuk mund të sjell as fat, as dobi. Pra atë është një artë e halifës Omer, kur hyri në qabe dhe ju afru gurit të zi dhe para se ta përshëndete dhe t'i epte një t'i afroja ati për t'a puthur, i tha, unë e di se ti nuk bën as dëm, as dobi. Gurit zi. Po folmi për diçka tetë veçantë për muslimanët, i vendosëm në një vend tetë specifik që është vend, është kibla jonë, ku gjithë muslimanët kthehen, i tha, unë e di se ti nuk bën dëm, as dobi, por unë e kam pa të dërgumin e Zotit duke e përshëndet në këtë formë, atëherë po e bëj një gjëtë të tjilë. Andaj, ajo qëfar është thirja jonë që njerëzit vetisohen, të largohen, të thëtë, mos të mashtrohen, pas këtyre thirjeve, se tek e fundit shumica e këtyre gjërave, edhe persona që i promovojnë këto, qoftë edhe këto i bojnë dhe thot për gjërat materiale, qoftë si persona në kuptimin që i promovojnë faltor ndryshëm, njerës që thiren në emër të fejs, por i shfrytëzojnë të tjerët, apo bizneset të cilat i shesin këto gjërat, të gjitha këto janë të ndaluara në fejnë e Zotit, dhe të njëtën ku bëhen edhe perde, ashtu siç edhe ceko. E përmendëm edhe zgjerimin në gjërat luksoze, do të thotë kur njeri jo ndoshta e tepron shpeshherë me gjëra luksoze. A është kjo një lloj perde? Po, sidomos në kohën tonë, dhe kjo llogaritet një ndër perdet për cilat neve na pamundsan shpeshherë për të shkuar te Zoti. Dhe sidomos në kohën tonë jetojmë një kohë kur ne sfidohemi pra me këto gjëra ose sfidohemi me këtë stil të jetës ku japmi përparësi tejet madhe dhe angazhohemi tejet për një jetë më luksoze. Kur thëmë me një jetë më luksoze, nuk kemi për qëllim që ne ta pengojmë ose t'jemi kundër akomodimit më të rehatshëm, gjitha sferat të jetës, për kundrazi. Por qëllimi jonë është kur ne bëjmë zgjerime të cilat jenë të panevojshme. Mosë të provat. Të provat, kalojmë kufi, kalojmë të thëtë në atë formalitetin, mirë me gjithë shka me formale. Për shambull, në gëzime, mirë më shumë me formalitete, në kuptimin organizimit, dasmave, gjithë shka se sa miremi me vetë qiftin për të cilët përbohët darsmja. Në hidrime, në mërzi, miremi më shumë me formalitet, me organizimin e varrimit, me prezentimin e njerëzve, me disa gjërat të cilat jenë kejt formale, dërsa ne harromi vetë, në shumicin rrasje e harrojnë njerëzit vetë obligimet që i kanë ndaj të vdekurit.
Pra, ne kemi obligim ndaj të vdekurit, e jo ndaj gjërave të cilët janë formale për përcjellën e të vdekurit e kështu më radhë. Andaj, profeti sallallahu alejhi vesellem tha gjëja më e rrezikshme që e mbush i biri ademit është ta stomaku i tij. Kur, pra, njeriu e mbush stomakun, kuptimin e teprimit të tij, kuptimin e ngrënjes pa kontroll, e ushqimit jo të shëndetshëm, atëherë njeriu ka arrit, pra, ka arrit që të pushon të menduarit e tij, në këtë rast edhe çka të paralizon gjymtyrët e tij për me vepru, për me qenë aktiv ajo çfarë njeriu i bën i bën dobi. Andaj sot si shembull praktik jetës që neve zgjeromi në këtë botën e luksit janë rrjetet sociale, është pra bota e teknologjisë, shpeshherë ndenjë takimet e panevojshme që të cilat e kalojnë limitin dhe e kalojnë shpeshherë dhe kuptimin e qëllimit të tyre dhe kjo është ajo kur ne pastaj anashkalomi obligimin ndaj Zotit, ndaj vetvetes, ndaj familjes e kështu me radhë. Kjo është ajo pse ne e kemi radhicin një ndërperdet e cila shpesherë na bën penges, pra zgjerimi të pruar na bën penges për ta, për të shkuar të këzote, për të këthyr të kaj. Pakujdesia ndaj Allah gjithashtu është një randërlej perdet në ndërmjet robit dhe Allah, por realisht pse ndodhë një gjë tjilë, pse ne e kryojmë këtë pakujdesi? Pakujdesia është vjen si pasoj e zbrazjës së zemrës sonë nga dashuria për Zotin. Kjo është si pasoja e që vjen pakujdesia, ose ajo që njëhet si në termin fetar si gaflet. Dhe normal kur vije pra gafleti, pason egoja, njeriu e ka plënë dhe të cytje djallëzore, pastaj thjesht njeriu e harron Zotin. Kjo është ajo, nëse mundemi ta definojmë ose ta përshkrujmë gafletin, çfarë pasoja sjell gafleti? Gafleti sjell pasoja kur njeriu e harron Zotin e vet. Pastaj kur njeriu e harron Zotin e vet, vjen reflektimi tjetër, vjen pasoja tjetër e cila e bën pra që dhe Zoti ta harroj njeriu. Për ato Zoti thot sa bukur e përshkruan në surën Kehf kur thot wala tutimen aghfalna qalbahu an dhikrina wa tabahawa wa kana amruhu furata. Dhe mos ju bind atij që ja kemi shmangur zemrën e tij për përkujtimin ndaj nesh dhe i është dhën epshit të vet pse puna e tij ka mbaruar. Pra, Zotin në këtë ajet kuranor në bën ftesë neve që mos të anoj, mos shkomi pas atyre të cilët vetëm se kanë ra në këtë humnerën e gafletit, por të jemë ata të cilët jemi më vigilant, jemi më syqel, karshi obligimet që i kemi, dhe thot, në jetën tonë. Do doja që ndalesh një pak u gjinderuar edhe tek një fenomen jo shumë i rrall që në paracitet njët shpesher bëjmë disa zakune të këqia apo vese të shëmtuara. Përse në ndohë neve një gjë e tilë dhe përse nuk arrim të liruemi nga kjo lloj perde? Një ndër perdet të cilët janë në rrugë dhe të tutimi tonë ka Zotë, është edhe kjo perde, perdja e zakoneve, adeteve, në kuptimin atyre që janë të këqija. Fjala adet, kur e përmendim, ka për qëllim në gjuhën arabi, thuhet adeje udo, diçka e cila është këthy, pra këthehet, sepse e bënë sot, do t'a bësh edhe nesë, dhe kështu më radhë, për atë është qujtë adet, është adet i ti me bo një vej për tjilë, e ka adet, pëse se dhe nesër do të bënë e kështu më radhë. Drilon, gjatë udhëtimit njëri në këtë botë, janë disa faktorë të cilët reflektojnë ose ndikojnë jetën e njëriut. Dhe këtu janë gjdo faktorë i vendosin njëriut disa levojshga, për cilën njëriut
e përdosin, do thot, karakterin e ti. Kuptohet, nga njëherë me vedije, nga njëherë pa vedije, nga njëherë nga ignoranca, nga njëherë nga pakujdesia e ti. Dhe këtu janë ato zakonet me të cilat njeriu vazhdon një jetë, dhe këtu janë ato zakonet për të cilat njeriu e lojnë pasiv në jetë, e lojnë si pengesë kryesore për më afru tek Zoti. Për atë Ibn Qayyim thotë njeriu nuk mund të arrijë shkallën e ubudijes, të adhurimit përderisa kur është i lidhur diku tjetër me një zakon. Zakonet kur po flasim ose për këtë perde kemi qëllim zakonet të cilët janë të këqija, veset e shëmtume. Ato për të cilat njeriut e dëmtojnë shëndetin njeriut, e dëmtojnë pasurinë e tij, e dëmtojnë fenë e tij, karakterin, familjen dhe kështu me radhë. Dhe shpesh herë njeriu pra bie në këto zakone për të cilat është peng i tyre. Atëherë njeriu nuk mundet asnjëherë të udhëtoj në këtë udhëtim duke bardhë pra këtë pesh duke i bartë edhe këto lëvozhka. Po fillimisht me ardhen në fe, me pranimin e të vërtetës, me pranimin e udhëzimit, duhet dal nga dal të liroj këto lëvozhgat e ignorancës që i ka morë më herët ose i ka pas me ndonjë periudhë të jetës së tij dhe pastaj të vazhdoj pra dal nga dal të lirohet nga to që të merë frym, lirshëm dhe mos ti i prangosur për të dhe të drejtë Zotit, për të kthy tek Zoti, për ju përgjigj ftesave të Zotit e kështu me radhë. Kemi ardhur gati deri në fundin e kësaj serie, por asesi të ju shmangemi me ose të anëshkalojmë edhe atë perden e fundit që llogaritet, por ndoshta jo më pak për garancia gjithsesi, e cila është vetpëlqimi. Kjo është edhe perdje e 10, vetpëlqimi, e që kjo na dedikohet më shumë neve besimtarve, më shumë neve fetarve, më shumë neve praktikuesve të fesë. Njëriu nga njëherë kur e një Zotin fillon me praktiku fenë, fiton një komoditet dhe fiton një vetpëlqim në kuptimin e bën një diferencë me të tjerët se unë jam më mirë. Por shaqë nëse shet dikon duke bën një veprim të ligë, ky thotë se unë nuk e bëj atë. Ose për shembull, unë po agjëroj Ramazanin, po mirë, tjetri as nuk agjëroj Ramazanin, as nuk falet. Bën kësi krahasime. Por duke ditë se me vetë pëlqem, njëriu e mashtron vetën e ti, pastaj lind me ndje madhësia, duke u mundu pra sa i vetë pëlqehet me atë çfarë është duke e bërë, por në realitet ai anën tjetër mund t'ja anashkaloj edhe t'i shkel plot të drejta të tjera, qofshin ato edhe njerëzore, po edhe fetare, për cilët nuk i ka hije besimtarit. Andaj, besimtarit duhet të di të kenë të qartë, të gjithë ne, që çdo mirësi, çdo vepër që neve e bëmi, është nga mundësia që Zoti ne ka dhe neve. Dhe për atë duhet ta falenderojmë Zotin, për uzimin tonë, për fejnë tonë, për imanin tonë, për namazin, për agjerimin, për sadakan, çdo vepër që e bëmi është nga mirësia e Zotit. Sepse, po mos të dështe Zoti, e nuk do të ishmi nga të uzuarit. Andaj, për çfarë ka nevojë pra njeriu të vetë pëlqejet? Nga diçka që nuk është ardhë nga ti, por është nga një mirësi, nga një dhuratë, nga një begati që Zoti na ka dhënë. Andaj, Ibn Qayyim thotë se esenca e zhvillimit të gjithë këtyre perdeve, 10 perdeve, pra esenca e zhvillimit të këtyre, fara e këtyre, buron nga nefsi, ana e errët, pastaj shejtani, dynjaja dhe egoja. Këto janë piknisja gjithë këtyre perdeve të cilat i përmenim. Sa herë që ne nuk mimi me nefsin ton, nuk mimi me atë anën e errët, ajo që cila na cyl dhe na nxit për me bo keq, pastaj me djallin si armik të përbetuar, pastaj me botën duke
mos i dhon asaj hapësirën atë sa e meriton por duke u zgjeru, pastaj egoja jon, gjitha janë këto esenca e zhvillimit të këtyre perdeve, ose themi këto janë materiali me të cilët ne pastaj i bojmë këto perde të cilat na pengojnë. Por njeriu nuk ka dyshim se kur kthehet tek Zoti, kur kthehet tek Zoti dhe Zoti sheh në zemrat tona një dëshirë të flakt për t'u larguar nga këto pranga, për t'u larguar nga këto perde, për të dashur një herë për gjithmonë t'i largojmë, atë nuk ka dyshim se Zoti e shton imanin ton, e shton bindjen ton dhe në njëjtin kohë e shton devotshmërinë, për të cilat janë ato që këto perde i asgjasojnë, këto perde i prishin dhe ne e shohim rrugën e Zotit më mirë se ç'duhet. Andaj këtu ishin disa nga perdet që e kemi pa të arsyeshme për t'i cek, për t'i bërë një bashkëbisedim, për t'i elaboru në mënyrë më të thjesht, duke lutë Zotin që t'i largon këtë perde nga ne.